Sot kemi nderin dhe kënaqësinë, ta kemi në studio psikoterapistin, psikologun klinik Yll Avdiaj. Yll, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje Laura, faleminderit shumë për ftesën. Dhe sot do të flasim për diçka shumë pozitive, për psikoterapinë pozitive. Faleminderit që je sot me neve dhe vetë fjala ndoshta që po e përdorim pozitive, më bëri pak me reflektu më pozitivisht, erdha më të qeshë, dhe ashtu më energjike se çka, edhe do të njihemi me diçka të re që besoj që edhe gjithë dëgjuesve tanë edhe do t'ju vije në ndihmë. Po, Laura. Fillimisht para se të fillon, si zgjohet Ylli, ju që i dini këto teknika, këto praktika, a jeni çdo herë në humor në disponim të mirë? Po, tash me folë realitetin për shembull, edhe pse jem psikoterapist, për shembull se të kësaj fushë ose ndoshta punoj me këtë çështje, pika e parë e kësaj na jemi njerëz si gjithë të tjerë. Dhe kështu ndodh për shembull ndonjëherë me pas ditë më të mira, ditë më të vështira, varësisht dinamikave të jetës që i kem, po varësisht ndonjëherë edhe kohës, besa, sepse edhe faktori kohë ndikon shumë goxha në atë disponimin tonë se si kemi më uzgju. Ndoshta kanjëherë pak më me protestë, kanjëherë më shumë me vullnet. Mirë po varet. Sidomos sot vrana dhe shi. Po, sidomos kohët kur janë me shi, do thotë edhe truni jonë është në atë gjendjen që don më shumë ndoshta me flajt, ndoshta më shumë don me pushu, mirë po çfarë bëj që aktivitetet e ditës duhet me ju përgjigj aty, kështu që mundohemi që sa më shumë me motivu veten që me marr hapin edhe me hy ditës marr. Patjetër, do të ketë edhe ritëm edhe muzikë, për cilën kujdeset redaktori i muzikës Remzi Samakova, por do t'i hy këtë herë edhe unë në program, kështu që do të kisha dashur me bë gati këngën Don't Worry Be Happy. Është një këngë që vërtet na ndihmon edhe me një tekst shumë pozitiv, sidomos në këto orët e para të paraditës që na motivon gjithëve. Por kur t'jemi gati, pastaj edhe do të dëgjojmë. Atëherë, Yll, emrin Yll. Po e filloj me atë se çfarë është psikoterapia pozitive? Po, zakonisht për shembull kur e nim fjalën psikoterapi, duhet pas parasysh se psikoterapia është një fushë shumë e gjatë. Edhe në atë gjersinë e saj do thotë ka shumë shkolla ose çështje të ndryshme të cilat punojnë me trajtimin e aspektit të shëndetit mendor. Kështu që një ndër to është edhe psikoterapia pozitive, që këto shkolla për shembull dallojnë për njëra tjetrës varësisht metodave, teknikave, mënyrës se si i qasen problemeve. Pra gjithmonë synimi, qëllimi është i njëjtë, do thotë që me trajtu një problem të caktuar ose një çështje të caktuar që një individ ose një person po përballet. Mirë po mënyra apo rruga se si e përzihet me i shku atij trajtimi, atëherë ndryshon varësisht qasjes ose shkollës terapeutike. Psikoterapia pozitive është një qasje ndoshta prej atyne që ndoshta veç jemi mësuar me ndëgju, si për shembull psikoanaliza, gestalt e tjera, do thotë që janë pak më të vjetra. Psikoterapia pozitive daton në fakt prej viteve 70-ta, themelohet prej Nosrat Pezeshkian, një psikiatër i cili është me origjinë iraniane, i cili ka emigruar do thotë në Gjermani, dhe atje ka fillu ose ka vazhduar veprimtarinë e tij si psikiatër. Dhe ndërkohë do thotë në gjatë punës së tij si psikiatër ai ka filluar me vrej disa gjëra që po funksionojnë ose çka nuk po funksionon do thotë me pacientët që ai ka punu. Dhe në fillim do thotë kësaj çështjes të cilët ai ka filluar me themelu, ja ka vënë emrin analiza diferenciale, për arsye se ka filluar me pa disa çështje tek pacientët që bot kuptimin apo konceptin që e kanë për pikërisht atë çështje është shpeshherë është i ndryshëm. Si për shembull ai ka inventarizu disa kapacitete ose aftësi për shembull që fillimisht ka filluar me 2 për shembull që thotë se ne njerëzit lindim me 2 aftësi ose i zhvillojmë 2 aftësi gjatë jetës që është aftësia për me ditë dhe aftësia për me dashur. Pastaj mbi këto 2 aftësi nxjerr edhe shumë aftësi të tjera. Aftësia për me ditë dhe edhe për me dashur. Pra kjo shpeshherë nëse dojmë mi nda njerëzit se si janë ose si funksionojnë, atëherë shpeshherë i gjejmë këto 2 kategorizime. Pra disa njerëz janë të prirur më shumë me dash, pra mënyra e funksionit të tyre është nëpërmes dashurisë. Të flasim pra për me dash dhe për me ditë që ta gjejmë pak a shumë veten cilës i përkasim. Si është për me dash? Zakonisht për shembull te aftësitë për me dash, për shembull personat zakonisht i gjejmë shumë më tolerant, shumë janë më falës, për shembull kanë shpresë më shumë, janë ndoshta më të butë, janë më të hapur, do thotë në raportet me njerëzit. Ndërsa tek dashuria për me ditë për shembull zakonisht janë persona që janë të orientuar më shumë ka intelekti
ose më shumë mendojnë, më shumë analizojnë, më shumë si më thonë shohin vetëm këtë aspektin kognitiv ose aspektin njohës, më shumë janë të fokusuar në atë drejtim. Pra këto janë ato dy pikat ku zakonisht dahen këta persona pra. A ka raste kur ka dhe kombinim? Që ka njerë që patjetër, edhe me secili prej ditë dhe me nesh i kem dasht? të dyja. Mirë, po gjithmonë njëra është pak më dominante. Pra mënyrën ato që dominojnë më shumë si funksion, atëherë këtu dallojmë pra. Për shembull ata që janë edhe empatik, në shumë raste edhe të qetë, edhe tolerant, por në atë aspektin kur i ngacmojnë padrejtësitë, reagojnë ashpër. Për shembull, shumë mirë përmend aspektin e empatisë. Për shembull, nëse kishim me vendos të këta dy persona tek ai i cili ka aftësinë për me ditë, më shumë dhe ky për me dasht, atë do e gjejmë te personi që ka më të zhvilluar ose më dominante aftësinë për me dasht, empatia është më prezente ose është më e shfaqur, pra shfaqet. Ndërsa tek personat të cilët kanë aftësinë për me ditë më shumë, nuk do thotë që nuk kanë empati, mirë, por kanë një herë mënyra e të shprehurit sikur është e cungume, sikur kanë vështirësi, do thot me shpreh qoftë dashurinë, qoftë afrimin ose mbështetjen me njerëzit e tjerë. Pra shpeshherë janë më të tërhequr sepse krejt energjia e tyre ose ai potenciali i tyre është kryesisht i lokalizuar te koka ose te truni. Fatime, te cila pjesë lirie, te cila pjesë gjatat vetëm. Me dita me dasht. Po më duket me dasht, por besoj që edhe dëgjuesit në këtë moment po e pyesin veten edhe ata që kanë menaxhiqu sepse këtë intervistë do e gjeni të plot pas dite në faqen tonë zyrtare në Facebook Radio Kosova, në Instagram po ashtu dhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Faktikisht intervista e plot do të jetë në YouTube, vetëm e bëni subscribe Radio Kosovën, hyni tek videot dhe aty e gjeni Yll Avdiaj psikoterapia pozitive. A është më mirë me ditë apo me dasht? Fakt të dyjat janë, sepse këto na balancojnë. Kjo është si më thon, a është më mirë me funksionu me tru apo me zemër? Ndonjëherë ka raste kur më mirë kishte me qenë veç me tru ose veç me zemër. Këtu vjen edhe koncepti se ajo rëndësia e psikoterapisë pozitive, e cila tenton me bëj ekuilibrin mes këtyre, fillimisht si aftësitë të cilat ne i kemi, pastaj do thotë duke i gjurmuar edhe shumë aftësi tjera, do thotë tu i pa dallimet, për shembull se konceptin se si e kemi zhvilluar në për atë çështje. Për shembull, një ndër kapacitetet ose aftësitë që i përmend Nosrat Pesheshkian është për shembull edhe dashuria. Ku ai thotë që po ne e kemi një verzion dashurisë të mirë, po kur ndalemi në koncept edhe me pas se si individi e ka zhvilluar, atëherë do të gjejmë forma të ndryshme ose koncepte ndryshme se si e ka ndërtu konceptin për dashurinë ky person. Prandaj do thotë në këtë aspekt i ka pa do thotë këto kapacitete dhe ka pa diferencimin e këtyre. Dhe në koncept me siguri hyn ajo edhe se si ka qenë fëmijëria jon, patjetër. Çfarë kemi parë dhe për këtë arsye duhet jemi të kujdesshëm ne që jemi prindër edhe se si sillemi. Shiko, sot për shembull kur hasim literaturë të ndryshme ose shkrime në internet që na ofron sot shumë mjaftueshëm me lexu, për shembull, sidomos për aspektin e dashurisë, kur flasim, do shohim se ka verzione të ndryshme, për shembull se si njerëzit e shprehin ose e pranojnë dashurinë ose si e shohin. Prandaj do thotë këto i ka pasi të rëndësishme në Nosrat Pesheshkiani sepse shpeshherë mos kuptimi i këtyre koncepteve shpeshherë sjell edhe konflikte. Pse? Sepse hajde pezon për shembull brenda një çifti. Të dytë për shembull kërkojnë dashuri për njëri tjetrit. Mirë, po mënyrën se si e kërkojnë, mënyrën se si e konceptojnë shpeshherë është e kundërt ose e ndryshme. Dhe prandaj për shembull ne si njerëz jemi të prirur me pa vetëm versionin ton, të cilin ne e kemi ndërtuar, mendojmë se mënyrën se si ne ofrojmë atë dashuri ose mënyrën se si e kuptojmë në dashurinë e kupton edhe partneri jon ose njerëzit përreth nesh. Dhe në këtë rast për shembull vjen pa rëndësia se ne fillimisht duhet ta kuptojmë personin se si e kupton dashurinë për shembull, se çka do thotë dashuri për to, pastaj ti lidhim ato urat, do thotë komunikuesen dhe me vete. Kur presim, atëherë ne duhet nga partnerët tanë, faktikisht të njohim mirë se çfarë ata donë dhe t'u japim ato se ata si e konceptojnë dashurinë, por ana tjetër të ndodhet dhe me te. Dhe pastaj do të jenë dy anë duket të ndura. Fakti që e ka thujt analiza diferenciale, pra mi bë diferencimet, pra me pas se ç'a do thotë për ty dashuri dhe ç'a do thotë për mua ose për personin tjetër. Dhe mbi këto pastaj gjendet ajo mesatare, do thotë ose ai kompromisi ose ajo ujdia se ku janë pikat e përbashkëta dhe në çka mund ne të ofrojmë, pra përveç dallimeve, sepse në hapin e parë do thotë ne gjithmonë kemi me u veçu me dallimet që i kemi dhe sigurisht që dallimet vijnë prej backgroundit, çush na jemi ndërtu, çush na jemi zhvilluar, çush na jemi eduku, qoftë në familje, qoftë në shkollë apo në rrethonat mbi të cilat ne kemi jetu. Dhe
padyshim se e gjithë kjo rrethon na bën ata që ne jemi. Mirë, po personin që e kemi përballë nuk e ka atë background njësoj sikur se e kemi ne. Pra nuk është rritur në atë rreth, në atë shoqëri, në atë familje dhe kjo ndikon. Kjo është do të thotë pjesa e rëndësishme që ne fillimisht duhet ulem dhe diskutojmë se çka do të thotë ky koncept për ty. Për shembull, ne përmendëm për shembull dashurinë, po njëkohësisht është edhe drejtësia. Njëkohësisht është edhe përpikëria, për shembull, është edhe pastërtia, është edhe kursimi, shumë kapacitete tjerë, durimi për shembull. Disa kapacitete tjera për shembull që është një listë tonë që Nusrat Pezeshkian i ka listu, i ka radhit dhe i ka kategorizuar në dy grupe, për shembull aftësitë primare dhe sekondare, që kryesisht për shembull aftësitë primare më shumë lidhen me këtë aspektin e kapacitetit për me dasht, që thot për shembull ato fillimisht zhvillohen në fëmijërinë e hershme ose në ambientin ku na jetojmë, dhe kapacitetet sekondare zakonisht zhvillohen më vonë kur ne bim në kontakt me rrethin e jashtëm, për shembull si shkollën ose mësimet ose rrethin social pak më gjerë. Pra dashuria mësohet në fëmijërinë e hershme. Sigurisht, pra. Dhe për këtë arsye duhet jemi të kujdesshëm që të ardhmen për edhe fëmijët tanë kur të rriten mos të kenë probleme dhe ta kuptojnë qartë edhe konceptin e dashurisë, por dhe dinë të reflektojnë mbi nevojat dhe dashurinë e tyre. Patjetër, këtë pjesë do të thotë atë hisën më të madhe ose atë punën më të madhe e kanë prindërit, pra sepse dashuria fillon me prindërit, sidomos me nonën, sepse është 3-4 vjeçi i parë do të thotë ku fëmia zhvillohet emocionalisht dhe normalisht që kontakti më i rëndësishëm për fëmin është nona. Pastaj do të thotë fillon me ardhur roli i babës në funksion si zhvillimi i aspektit social. Nuk dia pajtohesh pak jashtë temës, është që prapë ne femrat jemi pak sa më të rëndësishme. Sigurisht. Pak për shaka, se gjithë jemi të rëndësishëm. Përndryshe psikoterapia pozitive. Kur na ndihmon dhe kur duhet fillojmë ta praktikojmë? Okej, përveç kësaj do thotë kapacitetet që i përmenda ose më vonë që Nusrat Pezeshkiani e transformon do thotë emrin prej analizës diferenciale në psikoterapi pozitive. Për shembull, shpesh kjo pozitive na tërheq, për shembull mendojmë vetëm atë aspektin pozitiv, për shembull çdo ditë që na e mendojmë, për shembull me qenë i buzëqeshur, me qenë i harreshëm, me qenë i lumtur. Mirë, po në fakt në sensin e psikoterapisë pozitive ne kupton diçka tjetër. Për shembull, pozitive vjen prej fjalës latine positum, që do thotë tërësi. Pra, Pezeshkiani i referohet kësaj, do thotë që ne duhet ta shohim kur kemi të bëjmë me një problem ose me një konflikt ose me një situatë të caktuar, atëherë duhet ta shohim tërësinë e problemit. Pra duhet ta shohim nga të gjitha anët dhe jo vetëm një anshëm. Dhe kjo do thotë i jap atij aspektit pozitiv ose emrin pozitiv. Mirë, po pas gjitha këtyre do thotë është edhe kjo ana tjetër ku ne për shembull përveç që po vuajmë ose po e kemi një shqetësim të caktuar, do thotë edhe masanej do thotë përveç vështirësive që na e sjell në një farë mënyrë duhet mundohem të shohim edhe atë pikërisht atë anën pozitive ose atë anën e mirë ose funksionale se çka mund të ketë për shembull ky problem të cilin ne po e shohim vetëm në aspektin negativ. Pra me pa dhe anën pozitive, me pa si funksion ose si aftësi se çka mund të jetë. Pra për t'i dhënë një kahje ose një dimension krejt ndryshe ndoshta edhe problemit që na po përballemi me ta. Kur është faktikisht problemet e shëndetit mendor janë nga më të ndryshmet dhe psikoterapia pozitive tek cilat problematikat të shëndetit mendor më shumë na ndihmon? Në fakt psikoterapia pozitive gjen çështje në të gjitha. Mirë, po këtu për shembull duhet ta kemi parasysh profilin e psikoterapistit pozitiv. Për shembull, nëse psikoterapisti pozitiv në background ti është psikiatër, atë normalisht që ky psikiatër që është edhe psikoterapist pozitiv, do thotë mund të trajtojë edhe rastet ose pacientët për shembull që janë pak me diagnoza ndoshta pak më të rënda deri në pjesa e skizofrenisë ose çrregullime të tjera, të cilët ndoshta nuk janë edhe shumë fushë një psikoterapisti të rëndomtë i cili nuk është me background qoftë psikiatër ose psikolog. Pastaj për shembull janë çrregullimet e personalitetit ose këto dimensione të tjera, do thotë vështirësive të përditshme për shembull ose çështjeve të përditshme me të cilat na përballem si ankthë, depresione, streset, burnout e tjera. Do thotë në një farë mënyrë këto mund t'i trajtojë edhe një psikolog i cili me background është psikoterapist pozitiv. Duhet pas parasysh për shembull se për të qenë psikoterapist pozitiv nuk është patjetër të jesh vetëm psikiatër edhe psikolog, mundet edhe dikush tjetër që është një fushë prej shkencave sociale, mjekësore do thotë, sepse ky është një edukim që zgjat njëjtë sikur me kryer një fakultet edhe pas gjitha atyre procedura do thotë ku fillimisht i nënshtrohesh trajnimeve disa vjeçare,
seancave personale për veten, supervizione, seancave me grup, atëherë normalisht që vjen deri te ajo pikë ku mund edhe certifikohesh si psikoterapist. Mirë, po targetin duhet ta ketë parasysh secili prej këtyre varësisht backgroundit që ka, sepse nëse ti për shembull nuk ke background mjekësor, atëherë është vështirë për shembull me punu me raste të cilat janë shumë matrone. Si aplikohet psikoterapia pozitive? Si e ndihmoni klientin? Cilat janë ato metodat? Shiko, një ndër çështjet kryesore për shembull që duhet të shohim për shembull nëse një person në vjen në seancë ose në terapi është principi i shpresës, pra duhet të shohim a ka shpresë, pavarësisht problemit që ai po e përballon. Kur themi a ka shpresë, aja është shpresë apo ju është? Personi a ka shpresë. Nëse personi nuk ka shpresë, atëherë ne duhet të punojmë fillimisht te kjo pikë. Sepse shpresa është ajo që na shtyn përpara me bë dhe gjëra tjera. Dhe nëse nuk ka shpresë, atëherë është pak më e vështirë, pra duhet të ndalim te ajo pikë, do thotë se si ta ngritim principin e shpresës, aspektin e shpresës që të shpresojmë më shumë që po ky problem ose kjo vështirësi ose kjo çështje do thotë kam u përpunu ose ndoshta kam arrit deri te ajo pikë që ndoshta kam u neutralizu ose kam u përmirësu. Pra kjo është pika e parë. Pastaj për shembull është modeli i balancit, që i përfshin 4 sfera ose 4 shtylla të rëndësishme ose jetike në jetën tonë, që kryesisht përbohen për shembull pjesa e parë bëhet shtylla e parë prej trupit edhe shëndetit, aspekti i dytë ka të bëjë do thotë me punën edhe aktivitetet ose arritjet, aspekti i tretë ka të bëjë me kontaktet sociale që na i kemi, edhe aspekti i katërt ka të bëjë me të ardhmen, ku kryesisht përfshihet për shembull imagjinata, fantazia, filozofia jetësore, vlerat, besimi etj. Dhe ne jemi në dinamikën e këtyre 4 fusha ose 4 këtyre dimensioneve. Nëse ne po përjetojmë për shembull një shqetësim, një ankth, një stres, një depresion ose diçka të kësaj natyre, atëherë kjo në mënyrë automatizëm nën kupton se në këtë katërshe diçka nuk është duke funksionuar. Dhe për shembull nëse për shembull ankthi ose stresi ose depresioni, nëse për psikiatrin ose mjekun është simptom, për psikoterapistin është konflikt. Pra ne brenda kësaj tentojmë me pas se ku është duke bulu një konflikt i caktuar. Dhe kjo është ajo më e shpeshta dhe nga pyetjet që i kam pa nga emisionet, kryesisht kanë qenë personat që kanë treguar që kanë shumë stres, edhe pse ndonjëherë e ngatrojnë stresin me gjëra tjera, me ankth dhe me gjithë ato, por kryesisht ka pasur nga ankthi shumë pyetje edhe nga depresioni. Dhe këto pika, si për shembull personat me shumë stres edhe ankth, si qëndrojnë në këto 4 pika? Tregu që kjo tregon që është një gjendje ku njeriu po kalon në një konflikt. Do thotë që nuk po jeton si duhet, nuk po i përshtatet nevojave. Pikërisht, pra ose ka të bëjë me stilin e jetës ose diçka po ndodh do thotë në këto 4 fusha. Dhe ne fillimisht për ta ditë do thotë nuk shkojmë me shablone, do thotë se ti ki stres, ki problem ose vështirësi ose konflikte në këtë dimension. Jo, ne duhet ta shohim për secilin individ veçëveç se si është dinamika. Po e marrim si shembull, po fillojmë prej pikës së parë. Për shembull, nëse dikush po përjeton ankth ose stres, atëherë ne fillimisht shohim se si është gjendja me trupin, për shembull, ku po e ndin trupin, a ka simptome fizike ose ankesa fizike fillimisht. Për shembull, gjithçka ne duhet të identifikojmë nëpërmes trupit. Duhet ta shohim se a ka të bëjë me ndonjë smundje kronike ose diçka organike, dhe nëse është diçka e tillë, atë normalisht ky person duhet të adresohet ose të referohet tek mjeku fillimisht. Mirë, po nëse gjithçka është në rregull në këtë aspekt, për shembull, shpeshherë ka persona të cilët bëjnë analiza shumë, bëjnë kontrolla, gjithçka ju del okay, dhe prap fillon me ndi për shembull vështirësi me zemrën, me luksin, me ato me këto. Dyshojnë nga frika që mos ndoshta nuk i ka kontrollu mjeku mirë apo nuk është bërë analiza mirë, dhe këto janë ato dyshimet më të shpeshta që i ka. Dhe tash për shembull kjo është e rëndësishme për një psikoterapist pozitiv në këtë rast, që me identifiku se është gjithçka në rregull me trupin ose çka janë vështirësitë të cilat kanë të bëjnë vetëm me trupin, cilat janë ankesat, cilat janë si më thon nevojat e trupit, pra sa janë duke u plotësuar ose si është duke funksionuar dimensioni i trupit. Për shembull, po e zëm se në këtë aspekt jemi krejt okay. Atëherë kalojmë për shembull dimensionin e dytë, për shembull, të shohim se si është gjendja ose si është situata, për shembull në raport me punën edhe me aktivitetet veprimtarisht që na i bëjnë jetën tonë. Për shembull, sa jemi të kënaqur me punën, sa jemi të kënaqur për shembull me pagën që na e marrim, sa jemi me ambientin. Do të ndikon shumë se ti nuk je i kënaqur me pozitën që është dhënë, apo ndoshta bëhet, nëse të bëhet ndonjë shkelje e jotja, ndonjë padrejtësi, këto gjitha do të ngarkohen në psiqikën. Sigurisht që po, për
shembull sidomos në momentet kur ajo po ndodh si çështje, pra si një lloj konflikti dhe ne nuk po e tejkalojmë ato. Atë normalisht që ajo fillon me u akumulu edhe më na u kthy në anë ose në shqetësim. A e gjeta? E gjeta. Pastaj do të flasim në stimet e kalu sepse ka raste kur ti nuk je dhe çka i bën, sepse janë plëndënësit, shumë herë po flasim për gjithë pa e personalizuar. Por mos harro, kjo është vetëm një dimenzion. Një dimenzion, kemi dimenzionin kontakteve. Si munden ata me ndihmu veten sepse puna na duhet gjithsesi, sidomos në vendi ku po jetojmë Kosovë, ata që po na dëgjojnë e ku me shku se mbes pa punë. Dhe me siguri që ka ato mure që ndërtohen përmes teknikave të psikoterapisë pozitive që edhe na e lehtësojnë. Do të thotë kjo është ajo pika e dytë që do t'i kthehemi pastaj edhe si me i praktiku. Përveç në punë, aktivitetet tona, ka të bëjë edhe lidhjet tona familjare me partnerët tona. Patjetër se po, do të thotë dimensioni i tretë është dimensioni i kontakteve sociale, ku aty hyn për shembull raportet me partnerin, raporti me prindërin, raporti me fëmijët, raporti me familjarët e tjerë, raporti me shoqërinë, raporti me kolegët, me shefin, do të thotë kushdo që është njeri hyn këtë dimension. Dhe nëse në këtë kategori për shembull po ndodh diçka mes meje dhe dikujt. Ta shkret dhe kanë me na do që po ndodh diçka ose nuk po ndodh diçka, atë normalisht kjo në vete ka më prodhon një lloj konflikti. Dhe në rast se për shembull ne nuk po e tejkalojmë këtë lloj sfide që kemi përballë, atë normalisht që kjo ka më akumuluar dhe ne kemi me përjetuar si një konflikt brendshëm ndoshta ose një konflikt i cili kam na shqetësuar gjatë gjithë kohës. Ju e përmend konflikt ndërkaq psikiatri, si psikoterapeut, psikiatri dhe të tjerët e shohin si ankth, si simptom. Po. Sepse edhe trajtesa është e ndryshme, për shembull, nëse ne shkojmë te psikiatri dhe them kam ankth, normalisht që psikiatri ka më shkruar disa medikamente të cilat kanë me tentuar me ma ulat dozën e ankthit. Mirë, po nëse shkojmë te psikoterapisti dhe them kam ankth, atëherë te psikoterapisti kemi më mundu me i pa çdo dimensione se ku po buron që ky ankth, cili është konflikti, çka po ndon atë konflikt, çka po funksionon, çka nuk po funksionon, dhe me pa mënyrën se si me e gjetë ose si me e tejka. Dhe me sa po e shoh edhe nga intervistat dhe nga është mirë për këtë arsye them që të përcjellin të gjitha intervistat e kanë shumë të lehtë në YouTube tek videot tek Radio Kosova, aty janë do të thotë të gjitha seria e emisioneve që vërtet edhe po na jep një përgjigje për me e gjetë pak a shumë veten se ku mundemi me pas problemin. Dhe kur kemi ankth, depresion, nëse edhe do të thotë i kemi bërë gjitha kontrollet, po rezulton që psikoterapia është pikërisht ajo që na ndihmon më shumë se sa medikamentet në këtë rast, sepse medikamentet munden me ulat intensitetin e ankthit, por problemet do të mbeten aty. Dhe mënyra jone e trajtimit. Si është, sepse nuk mundem me marr si diçka të përgjithshme, sepse nëse kemi me një problematikë ose me një problem që ka të bëjë me aspektin e shëndetit mendor që është shumë i rëndë, që ndoshta është i domosdoshëm për aspektin mjekësor, atëherë këtij nuk mund t'ja mohojmë këtë pjesë, duhet t'i themi se ndoshta duhet ta marrim edhe tretmanin ose trajtimin e psikiatrit, po njëkohësisht edhe aspektin psikoterapeutik. Pra, për disa raste do të duhet shkohen paralel të dyjet. Të disa raste duhet shkohen vetëm aspekti psikiatrik për një periudhë caktuar. Dhe për disa raste mund shkojë vetëm aspekti psikoterapeutik. Sepse për shembull kemi edhe situatat që ndoshta mundemi quajt më të lehta, ku për shembull mundem të thonë që personi është i vetëdijshëm, është okay, do thotë nuk ka ndonjë çrregullim ose diçka të tillë, po thjesht do thotë është u përballë me disa situata për cilat për shembull nganjëherë gjendemi para disa vështirësive për shembull me vendos për diçka. Pra, po kam vështirësi me vendose cilin profesion, a mu martu, a mos më martu, a me gjetë këtë djala, këtë vajza. Pra, ose në studim edhe në punë, sidomos edhe të rinjet, a shkoj në këtë drejtim apo atë drejtim. Ka njëherë na bën shqetësim dhe normalisht që në aspektin terapeutik, për shembull, duke diskutu, duke i zbërthy sa më shumë këto çështje, këto aspekte, atëherë në farë mënyre kanë me qenë ndoshta më shumë ndihmuese që ne me vendose cilin vendim me marrë ma letë. Është edhe pika e katërt. Pika e katërt ka të bëjë me të ardhmen, që kryesisht hyn për shembull qëllimet, synimet ku i kemi ne për të ardhmen për shembull, ose për shembull vlerat tona, filozofia jetësore, mënyrën që ne e konceptojmë jetën, që shpesh herë për shembull kur vlerat tona bien ndesh me veprimet tona, me punën tonë ose me dinamikat sociale që ne i bëjmë, shpesh herë edhe këto dinamizma din me prodhu konflikte tek ne.
Edhe kështu që për shembull kur ne nuk e kemi të qartë ose kur ne kemi konflikte të këtyne aspekteve tjera, shpeshherë ky dimensioni së ardhmës din me u përkthy në aspektin e fantazisë. Në një farë gjëra që nuk janë të shndrueshme, që nuk janë të sigurta në një farë forme, na japin këto lloj konflikte tona të brendshme që çdo herë jemi me dyshimin se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. E kuptova? Po flasim për psikoterapinë pozitive, që na tregoi edhe ato 4 pikat kryesore që i kishim. Pra e para ishte do të fokusohemi te trupi, pastaj puna, arritjet, pastaj dimensioni i tretë kontaktet sociale dhe dimensioni i katërt është e ardhmja që ka të bëjë kryesisht me konceptet, dhe na e përshkruve gjithë secilën një nga një, por do të ndalesha tashmë tek ajo se psikoterapia pozitive si aplikohet. Çfarë i thoni klientit apo si filloni me këto pikat? Shiko, gjithmonë se ne zakonisht e mendojmë me i mbyll syt ose me ushtri dikon me fol. Gjithmonë për shembull seancat e para. Për shembull seancat e para sipas psikoterapisë pozitive kryesisht janë 6 seancat e para, për shembull quhen seanca anamnezë. Pra vjelje informacionesh. Pra me ditë se kush është personi në vërtet. Sepse na e kemi parasysh që secili person që vjen asnjëri do thotë nuk arrin me rrefy ose me tregu gjithçka që seancën e parë. Ose ndoshta dikush ka më thonë që po unë jam i hapur, mirë po nuk ka mundësi me të kujtu të gjitha gjërat do thotë që në seancën e parë. Pastaj do thotë këto seanca tjera do thotë shërbejnë që në seancën tjetër gjatë javës të kujtohet diçka që nuk e thonë edhe seancën tjetër. Dhe kështu mbushet ai puzzle-i i përgjithshëm. Pra e përmendëm në fillim, shikohet se a ka shpresë. Çka është çështja? Pastaj për shembull shikohet se si është ekuilibri, se si është këto 4 dimensionet e balancit. Pastaj shohim se si janë konfliktet, ku po burojnë konfliktet. Pra, ne duhet ta kemi një anamnezë. Masanej për shembull një ndër çështjet për shembull që shpeshherë ose teknikat ose çdo që me i quajt që i ka psikoterapia pozitive dhe çështje tjera shpesh nuk i kanë, është edhe tregimet. Për shembull në psikoterapi pozitive përdoren shumë tregimet, anekdotat, thonjet, po. Sepse është një mënyrë për shembull çysh mund të përçohet mesazhi tek personi. Ndryshe për shembull është nëse dikujt i thu diçka direkt, ndryshe është për shembull nëse e elaborojmë nëpërmes një tregimi dhe mundohemi me nxjerr se çka do thotë çaj tregim. Për shembull ne mund të tregojmë një tregim të caktuar edhe mund të kërkojmë për shembull prej personit se çka po nën kupton ose si e pave këtë tregim. A mund të na tregoni edhe një tregim të vogël? Pasi që jemi drejt për drejt dhe të provojmë për shembull ata që na dëgjojnë. Po, një tregim për shembull që tash po kujtohet është për shembull thotë një herë thotë një prind thotë po interesohet shumë për fëmijën e tij. Thotë baba thotë edhe po e merr, po lun me to, po del në gjitha aktivitetet edhe po i përkushtohet shumë. Edhe ky fëmia po nalet edhe po çuditet. Edhe po thotë baba thotë çka është gjithë ky përkushtim ndaj meje, thotë pse po më përkushtohesh kështu, thotë se unë e du thotë ty, thotë thotë faleminderit shumë baba, thotë po e ka thotë edhe një rëndësi, thotë pse? Thotë se nuk du thotë që mas 20 vjetë ti më shku te psikoterapisti dhe më thonë që baba jam nuk ka pas kohë asnjëherë për mua, më përkushtu. Dhe mas 20 vjetë ky djali te psikoterapisti. Edhe i thotë babës, thotë baba jam thotë kur s'm kalon kohë të lirë. Asnjëherë thotë nuk më kalon thotë privatësi, thotë gjithmonë u kon me mua. Tash për shembull, nëse un kisha më tregu këtë story, kisha me kërku prej klientit në këtë rast se si e ka pa ose si po e kupton këtë story. Ja, për shembull unë po ndalim te vetja se si kemi dëgjuar këtu dhe po e bëj. Unë për shembull më jam shkoj mendja tek djemtë mi që po e shoh që vërtet ju ofrimon të dashme qenë kujdesshme dhe vazhdimisht jam me ta. Edhe isha tu i paraftyruar që mas 20 vjet ata më shku te psikoterapisti me thon nana kur s'm kalon. Nëse unë kisha më thon ty tim tregon se si e ki dinamikën me djemtë tu. Dhe unë kisha më thonë, Laura, ti po ja zën frymen djemve tu. Si kishe me marrë ti këto? Kishe me marrë pak nështë si kërcenim, pak si siklet edhe pak si unë i dua ta dhe duna mi rujt edhe është mbrojtje për ta, si një mburoj. Dhe nëpërmes tregimit. Që mos me i bo gabimet që i kom bo, ose edhe kjo është ajo që na frikson tek fëmijët. Dhe nëpërmes tregimit për shembull?
Në përmes tregimit unë mësova që reflektova që mua mi lon fëmijët pak rahat. Me gjetë hapësinën e vet. Kjo është një ndër qëllimet e tregimit është që më na bë për shkakun në një farë mënyrë me reflektu. Mirë po normalisht që edhe tregimet nuk janë shabllone sepse kërkohet një lloj kreativiteti, për shembull varësisht situatës në cilën jemi na tu diskutu për shembull brenda seancës dhe vjen paprit një tregim ose një çështje e caktuar ku ti ndoshta po don më e përcjell një mesazh tek klienti ose ndoshta po don me bë ato pak të vetëdijshëm që më reflektojnë mbi situatën në cilën ai është duke u përballë. Dhe më bëre këtu me u ndal për sidomos ne nanat, besoj që ndalen edhe ndëgjojnë, do thotë ne fëmijëve tanë edhe i rëndojmë të dashur me qenë shumë të kujdesshëm. Për shembull e kemi këtë shprehje kur ata të rriten në një moshë kur ne ende ju përzihemi që jo kur dalim për shembull për të blerë shumë pik me ta. Jo merre se kjo më e bukur, po kjo s'po m'pëlqen, po kjo. Merre bre se tren mirë dhe ai e merr për hatër. Tu mos e di që ne do ta ngarkojmë apo jo. Pikërisht. Prandaj do thotë edhe tregimi të cilin sapo e tregova do thotë i tregon dy dimensione për shembull. Nëse ne jemi neglizhent total, neglizhues ndaj fëmijëve tonë për shembull, normalisht ka më psu diçka tek ta. Nëse ne jemi shumë të kujdesshëm, të tepruar do të ndaj kujdesit ndaj tyre, atëherë edhe kjo ka më prodhu diçka jo të mirë. Kështu që ideja e kësaj do të thotë është se si ne arritën një ekuilibër tek kjo pjesë. Na ka përshëndit privatisht një shoku im nga Peja, edhe thotë Laur, lutem psikoterapistë na e ka ai tregim për burrë gru. Për burrë gru, po ka. A ka? Po ka. Atëherë po e tregojmë edhe një po. Po, okay. Unë jam single, po këta që të martu me join. Në momentin që e bëni kërkesën për shembull, më një tregim që vetë është në ato tregimet e psikoterapisë pozitive, ku përmendet thot 50 vjet gentilitet, gentilesë. Thot një herë ishin një çift, thot edhe ata kishin pas një ritual, si më thon një rutinë ditore ku kishin hangër çdo mëngjes për shesh me qumsht, pra copa buke me qumsht. Thot edhe 50 vjet i kishin bërë martesë. Po e kishin pas atë ritualin e tyre diçka shumë interesante. Burri gjithmonë për sheshin e kish hangër me korret e bukës, ndërsa gruaja me tulin e bukës. Dhe mas 50 vjetë do thotë një ditë ajo gruaja thotë po 50 vjet i bënem thot martesë. Kur probleme jo, konflikte jo thot. Hajt t'ja ndroj sot, t'ja bëj të kundërtën. Edhe ati po ja bën me tulin e bukës për sheshin ndërsa vetes me korret e bukës. Dhe kur po ja jep bashortit edhe ai po thot, thot ky është përsheshi më i mirë thot në këto 50 vjet thot që e kam hangër. Edhe e ndale thot, qysh, ka mundësi? Thot po. Thot po dhe unë thot këto thot është i preferuar jam thot, qysh ka mundësi thot që nuk e kom ditë deri tash. Do të po gjithmonë thot prej momentit që ma ke bë thot unë kam menuar thot që ti ki qef thot me tul thot edhe unë e kam pranuar thot mi hangër me korë vetëm mos më ta prish shefin ty. Thot po unë kam menduar thot që ti ki qef thot të kundërtën edhe unë s'kam dash me ta prish shefin ty. Kështu që ata që po na dëgjojnë duhen mos me lon që mos t'ia prish shefin, po me bisedu, me komuniku që komunikimi mungon dhe ne çdo herë mendojmë që ashtu ka me undi. Pikërisht. Prandaj do thotë kjo për shembull në raport me çiftet për shembull e jap ndoshta shpesh një ndër mesazhe. Pra nuk është i vetëm një mesazh, por një ndër mesazhet që ndoshta kishim shumë me nxjerrën nga ky tregim është për shembull se ne duhet të komunikojmë, duhet ta njohim personin, duhet t'ia njohim dëshirat partnerit tonë se çka ka dëshirë dhe çka nuk ka dëshirë. Dhe jo nisem prej versionit tonë. Kështu që keni kujdes njëri tjetrin, komunikoni, edhe pyeteni bre thjesht, pyeteni çka të pëlqen oj gru, çka të pëlqen o burr. Është shumë diçka e thjesht, po që ka shumë kuptim, edhe besoj që çifteve ju lehtëson jetën. Fatkeqësia në përditshmëri është se ne nisem gjithmonë prej versionit tonë, mënyrën se si ne i shohim gjërat, mënyrën se si ne i dojmë. Dhe shpeshherë presim që edhe tjerë të më na u përshtat neve dhe prandaj kështu vjen një moment ku ne vetëm si më thon shkputemi ose thjesht bëhet e patolerueshme si situatë. Po e përmendi shpesh Dalli Carnegie, kryesisht kam lexuar libra ti, edhe ma kujtove në një tregim ti ku thoshte që nuk mundesh me shku, nëse të pëlqejnë drezat, ti nuk mundesh me shku në peshkim
tu ju gjujt peshqive dreza, se nuk e nxe asni peshk. Dhe këto po e kuptoj që ma që të pëlqen ty, nuk mundesh edhe me i marrë gjëra që ti i don. Pikërisht, prandaj do thot komunikimi ose diskutimi ose interesimi mbi këto diferencimet ose mbi këto konceptet se si i kemi ndërtu na për çdo çështje është shumë i rëndësishëm në raportet ndërnjerëzore. Shumë e vërtet. Do të shkojmë edhe me një këngë, megjithëse ne që kemi gati edhe ka fundi. Fatime, po shkojmë me pak muzikë, edhe kthehemi pastaj për të vazhduar edhe për të tjera teknika edhe sa zgjat psikoterapia pozitive, sa herë në javë aplikohet por pas këngës. Sa të kem jetën se fjalët i merera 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 se fjalët i merera. E po pra, u rikthyer me pjesën e fundit me psikoterapistin edhe psikologun klinik Yll Avdiaj që po flasim për psikoterapinë pozitive dhe krejt në fund sa në javë aplikohet psikoterapia pozitive. Zakonisht për shembull seancat e psikoterapisë fillojnë do thot me seancën e parë, tash me 6 seancat e para që kryesisht janë të rëndësishme për shembull nëse ne po dojmë me trajtu diçka për veten tonë, mirë po si me thonë, nuk ka një numër të caktuar të prerë, do të thotë ku do të thotë që vetëm kaq seanca duhet bëhen, edhe gjithçka është okay, jo, kjo varet prej dinamikës, varet prej personit, varet prej konfliktit, prej çështjes të cilën ajo po e trajton.
Tjetër, seancat Sa minuta gjatë? zakonisht mohen një herë në javë. Kjo pastaj minutazha varet shumë prej terapistit, për shembull ndodh prej 45 minuta, 50 minuta deri në 1 orë. Do thotë çka kalon më shumë se 1 orë, do thotë është kalon në, si më thon, rikthehen gjanat prap, do thotë kalon një farë lloj Do të prej monotonie. 45 Mirë, për deri deri në 45 deri në 1 orë, do 1 thotë orë. kjo varësisht e terapistit se si e ka rregullu, do thotë në raport me klientin ose Zakonisht pacientin. bëhet në ambient të mbyllur. Po, patjetër. Do thotë seanca është me rëndësi me u zhvillu në një ambient ku është i mbyllur, ku është i sigurt. Me thonë, për shembull, jo shumë i mbyllur, po i sigurt. I sigurt. Për këtë, për shembull, nuk preferohet që seancat e psikoterapisë, për shembull, mbajnë në kafe, në ambiente të jashtme, në natyrë ose diçka të tillë. Vetëm nëse për shembull ekziston një ambient ku është larg, si më thon, interferimeve, qoftë njerëzve ose tjerëve, për ndryshe do thotë duhet të jetë një vend i sigurt sepse në seancën e psikoterapisë aty mund të dalë gjithçka. Kështu që është dinamizëm i paparashikueshëm, kështu që nuk është mirë për shembull të mbahet në ambiente ose si për shembull në kafe ose dikun tjetër. Tjetër për shembull është me rëndësi që seancat nuk mbahen me persona të afërt, familjar, të rrethit shoqëror që ki raporte, sepse nuk guxon me qenë një raport i Do të dyfisht. thonë unë me mes- ty nuk mund të marrë. Jo. Jo, në fakt nëse ki raporte shoqërore, Shoqërore, po flasim për një shoqëri më të që ngushtë, shihesh po. Më vazhdimisht shpesh. ose je në kontakt të vazhdueshëm, atëherë nuk preferohet, për arsye sepse komplikohet marrëdhënia ose raporti. Kështu që njëkohësisht për shembull derisa një person është në proces terapeutik, atëherë nuk mundet për shembull me kriju raporte tjera me terapistin. Tek këto gjendjet më të shpeshta që kemi stresin, anktin, depresionin, tek gjendjet e lehta, sa kohë ka rezultu e suksesshme psikoterapia pozitive, për sa kohë ka arrit me qenë e suksesshme? Ka ndonjë afat kohor për 1 muaj, 2 tek rastet e lehta po flas? Në këtë pyetje nuk kisha mujt me dhënë përgjigje. Sepse është individuale. Sepse është shumë individuale dhe kjo varet prej secilit person, sepse ne po flasim për shembull për ankth, stres, depresion. Por ne duhet ta kemi parasysh individin i cili është shumë ndryshe nga ai tjetri i cili po e Sepse përjeton. pyetjet më të shpeshta kanë qenë për sa më kalon, sa zgjat. Pra gjithçka është në atë se si jemi ne, por edhe çfarë ndodh në Këto pyetje jetën janë tonë. plotësisht legjitime, sepse secili person i cili i bën këto pyetje në një farë mënyrë po kërkon një lloj sigurie. Mirë po në psikoterapi ne nuk e kemi si me thonë të gatshëm këtë sigurinë dhe me thonë na, merre edhe mbaje. Jo, ne këtë siguri duhet ta gjejmë bashkarisht. Pra terapisti nuk ka diçka të gatshëm që t'jep ty, por ti bashkarisht me terapistin mundoheni me e gjetë këtë lloj sigurie. Mundoheni me e gjetë këto që çka mundet me qenë funksionale ose mënyrën se si me menaxhu. Pra kjo është ajo natyra më shumë e psikoterapisë, dhe nuk është për shembull sikur te mjeku ku ti shkon dhe ai ti përshkruan disa barma dhe ti thjesht kimë marr atë recetën, me shku me i ble barmat edhe me i përdor. Në psikoterapi nuk funksionon kështu. Psikoterapia është krejt diçka ndryshe. Prandaj zakonisht kur dojmë me marrë një iniciativë me shku me u trajtu në aspektin terapeutik, mirë është me i marrë disa informata, sepse tash është mundem rrjete sociale, në libra, në ChatGPT që është bo shumë aktuale, mundem me i marrë disa informacione se nëse unë po kërkoj psikoterapi, çka në vërtet po kërkoj ose çka në vërtet më ofron psikoterapia. Sa kushton një seancë? Ka ndonjë çmim? Edhe kjo varet shumë prej terapistit, varet se si ai e vlerëson veten ose tjera, varet. Kryesisht fillojmë prej 30 nëse nuk Prej ka bëjnë në vendin 30 tonë. deri në 50 tash vazhdimisht Varet kush se si prej qysh rastit. tek, po. Paka shumë besoj që ju kemi dalë në ndihmë atyre që po na dëgjojnë dhe që do të na shiqojnë. Faleminderit shumë që ishe me neve. Faleminderit gjithashtu. Atëherë dëgjuat me neve ishte psikologu klinik psikoterapisti Yll Avdiaj, e dëgjuat për psikoterapinë pozitive se sa na del në ndihmë.